Temperaturat e larta kanë bërë që qindra mira pushues të zgjedhin plazhin e Durrësit për të kaluar pushimet verore. Fundjava ka shënuar një numër të madh pushuesish nga Kosova dhe Maqedonia. Plazhi i Durrësit në këtë sezon veror mirëpret jo vetëm pushues ditor, por edhe rezidencial, të cilët në këtë periudhë janë të shumtë. Sipas pushuesve, një ndër arsyet që e frekuentojnë këtë plazh janë çmimet më të lira se në zonat e tjera turistike. Çmimet të duken më të lira në plazhin e Durrësit në krahasim me vendet e tjera? Njësoj. Normal. Mu ma mërmenja, gjithë Evropën nuk ka ndryshimet më da. Si edhe në tjera shtetë, ashtu. Vesh më pëlqen mu, me qenë se shumë të lëvje madhe, për herë të parë vi. Si u duken kushtet? Shumë mirë. Çfarë të dërheq më shumë? Pëlqen më shumë zhurma dhe ka shumë ambient të kur të agërtohesh. Unë kom qenë para 6 vite këtu, kurse pas 6 vite më marrë prap tash. Ka shumë ndryshime. Plazhi i Durrësit është më i frekuentuari nga mira pushues. Vapa Afrikane ditëve të fundit ka rritur ndjeshëm numrin e turistëve në plazhin e Durrësit në të gjithë gjatësinë e tij prej 3.2 kilometrash.